Mungesa e unanimitetit do të thotë demokraci. Po të ishim unanim, do ishim diktatur. Por shkak se në 2013 një proces në gjashëm ka patur unanimitet? Në 2013 nuk është ndjekur, t'jemi të sinqert, procedura që në fakt të kërkua me këmgullje dhe u realizua këtë herë, sepse në ato kushte, tida ishin kushtet, për qenë sinqert, Zoti Berisha kishte dhënë dorëheqje dhe duhej një shpejtësim më e madhe për të reaguar. Nuk është bërë ndonjë debat në kryesi herën tjetër, siç u kërkua këtë herë, as për caktimin e datës, as për hapjen e procesit. Megjithatë, më mirë që ne i zhvilluam me debat sepse mendimet ishin ndryshme dhe sigurisht që do kishte debat. Në fund fare u votua dhe me shumicë u vendos kjo që unë sapo ju thash. Manoka, ju jeni nën kryetari i Partisë Demokratike. Ai druani për çarjes në Partinë Demokratike në vijimsi? Unë do uroja që dhe këtë kam kërkuar gjatë gjithë kohës, edhe në deklaratat që kemi bërë bashkë me Zotin Spau, edhe në qëndrimet e tjera, edhe sot, pavarësisht se jemi sinqert pati momente që edhe u humbë në hirëqetësia dhe është e kuptueshme, gjithë përpjekja, jo vetëm e imja, po mendoje gjithë atyre që duam Partinë Demokratike, bashkohet në të njëjtën pikë. Ne duam ringritje të Partisë Demokratike dhe ringritje me të gjithë bashkë. Nuk e kemi luksin as për çajmi dhe as na ikë as edhe njëri prej nesh. Unë do uroj që kjo garë në vazhdimësinë e saj të tregoj realisht se është transparente, është e ndershme dhe kjo besoj do të mbyllë shumë nga problematikat që kanë dalë gjatë tyre ditëve, dyshimet që janë hedhur e tjera tjera. Po burokracia tek rasti i Zotit Batozia duhet ndiqet deri në fund dhe pranohet që ai e shpallë publikisht. Fal, rasti i Zotit Batozi ishte i qartë, u diskutua dhe në kryesi, u bë i qartë dhe në kryesi, pati një deklaratë Zotit Batozi, siç e keni ndjekur dhe ju, për shpalljen e shprehur dëshirën e tij për të kandiduar, por me një sër kushtesh. Po sot Zoti Batozi deklaroi që kushtet e tij nuk u plotësuan. Dhe për këtë arsye dha mendimin e tij për garën si e shej ai. Zoti Batozi nuk kandidoi. Nuk ju plotësuan kushtet që paraqitet dhe nuk kandidoi. Nuk është çështje burokracie. Ju kërkua edhe për këtë pjesë që thotë ju për burokraci, sepse pati në fakt gjatë ditës për fajin tuaj në Thonjza, që jepni lajme të ndryshme, Zoti Batozi kandidon, Zoti Batozi s'kandidon. Unë vetë kërkova të qartësoj kjo pikë dhe nga njerëzit që kishin kontakte me Zotin Batozi u kërkua që nëse realisht ishte kandidat, duhet të vinte dhe ta na thonte që jam kandidat, kaq. Zoti Paloka, shqetësimi kryesor i shprehur edhe në kryesi më sa kemi mundur të marrim vesh është që nuk do të ketë analizë për zgjedhjet. A do të bëhet analiza gjatë fushatës apo pas? Absolutisht e pavërtet. Sot u kërkua të futej në rend dite një pik tjetër që përfshin të dhe analizën. Që të bëhet analizë brënda një mbledhje kryesie, në gjithë ne aty jemi me përvojë gjatë politike dhe e kuptojmë që nuk është një kërkesë normale. Megjithatë, pas diskutimeve gjata, unë e hodha në votim si kërkesë, me qëllim që pikërisht që të mos kishim debatet pa nevojshme dhe fryrjet një situate artificiale, uan votime nuk u pranua dhe ishte një votim logjik. Thash, nuk mund të ketë analizë të zgjedhjeve brenda një dite në një mbledhje kryesie. Kjo do të thotë që s'do ketë analizë, përkundrazi. Këto kanë qenë zgjedhje që, siç e kemi thënë gjithë, kanë pasur një rezultat as pak të pritur nga ne dhe ca më tepër të dëshirueshëm nga ne. Sigurisht që do ketë analizë, do dalin gjitha përgjegjësitë Zotit Basha, tona të gjitha. Gjatë fushatës do ketë ballafaqim kandidatëve dhe sigurisht që do të diskutohen këto gjëra. Do edhe gjatë fushatës me siguri do të ketë çështje që do ngrihen lidhur me përgjegjësinë e Zotit Basha, me përgjegjësi të tjera. Pra, edhe gjatë fushatës jo se do ketë një proces analize, sepse ai bëhet i strukturuar me fillon nga seksionet e mëradh, por me siguri që gjatë fushatës dy kandidatëve do të ngrihen këto çështje, do të diskutohen. Dhe pikërisht për këtë u bën zgjedhjet dhe janë zgjedhjet. Që në fund fare, çdo antar i Partisë Demokratike të japi mendimin e tij edhe për kryetarin e partisë, edhe për Zotin Basha, që është kryetari aktual, nëpërmjet votës tij. Zoti Paloka, pse u përjashtuan kandidatet e tjerë, kishim 8 kandidatë? Nuk u përjashtua njeri,
ne i shqyrtuam kandidaturat, po duhet kemi parasysh që midis tyre kishte figura të nderuara, të respektuara, një pjesë ishin thjesht antarët Partisë Demokratike dhe kuptohet që kur diskutojmë për kryetarin e Partisë Demokratike, diskutojmë për liderin aktual të opozitës, për kryeministrin e ardhshëm, kështu që duhet që të paktën figura të jenë figura qendrore, publike, me reputacion të njohur nga gjithë. Dan gjithmonë janë bërë seleksionime kandidaturash. Nuk kanë kandiduar gjithë kandidatët që kanë shprehur dëshirën apo kanë paraqitur dokumentacion. Luka, ju drejtoni këtë proces bashkë me dy funksionarë të Partisë Demokratike. Keni një përgjigje për ato që thonë se kjo është një farsë dhe një gabim? Sigurisht që vetëm farsë nuk është. Absolutisht çdo gjë do të jetë transparente, komisioni që sapo u ngrit, që do të merret me procesin zgjedhor, sepse tashi praktikisht fillon procesi zgjedhor, do të ketë dhe përfaqësues kandidatëve, të cilët do të jenë në çdo hap propozues, ndjekës të rregulloreve. Ka nga 2013 ka një precedent, për fat mirë, ka disa udhëzime që janë marrë nga komisioni para ardhës, por sigurisht ato do pasurohen, do detajohen sipas kërkesave dhe kushteve të reja, po sidomos sipas kërkesave të kandidatëve, me qëllim që ky proces të jetë sa më transparent dhe të ngjalli besim dhe të fillojë nga ky proces ngritja e Partisë Demokratike. Unë nuk dua të nxjerr kuptimin e mbledhjes së kryesisë, e cila sot më bëri ose më smuri dhe më keq se sa gjithë këto ditë që kanë kaluar, them drejtën. Sepse erdha me idenë për të thënë edhe një herë ato gjëra që bluajmë gjithë secili brenda në shpirt gjithë këtë kohë, edhe mbas humbjes katastrofike të Partisë Demokratike në zgjedhje. Mirë po, në vend që të flasim, në vend që të debatojmë, në vend që të jepnim një kohë vetes të reflektonim edhe të bënim një analizë, kemi nxituar për t'i vënë një kapak kësaj humbjes dhe për të thënë që ndodhi, na ra kjo e keqe, tani të shohim edhe t'i frymëzojmë demokratët që të ringrihen. Unë po e përsëris, nuk po e them për herë të parë, vazhdoj të them që ky është një gabim i rëndë. Sot Partia Demokratike po vazhdon lojën luftash si dikur. Një lojë e cila po i përçan demokratët dhe nuk po i bashkon. Sepse në vend që të mendojmë, në vend që të flasim dhe në vend që të bëjmë analizën, po rendim gati për të dhënë gjoba. Njëri kundër disave, disa kundër disave dhe në fund fare ata që humbasin janë demokratët dhe sigurisht që përçahet Partia Demokratike. Unë nuk besoj se Partia Demokratike është një plaçk për të ndarë. Asë ndërmjet atyre që duan të kërrejnë tani dhe të marrin do një lokëm, por sigurisht besoj shumë që është gjithë demokratëve që kanë asetet dhe investimin e tyre në të. Për gjithë që e mbajnë mend, ka pas dhe një lojë tjetër kur ishin në vegjërnë, që ishte loja ngriva shkriva. E njëjta lojë po vazhdon përsëri sot në oborrin e Partisë Demokratike. Kur në vend që ne të flasim dhe të shohim përgjegjësinë tek vetja, vazhdojmë humbje mbas humbje, ta kërkojmë përgjegjësinë tek oborri përballë nesh. Dhe as fitoria, as rindërtimi, as rithemelimi, as ngritja e Partisë Demokratike nuk vjen duke vazhduar me lojrat kapriçoze, hileqare dhe fëminore brenda nesh. Më vjen shumë keq dhe ndjehem e keqardhur për gjithë ata demokrat dhe jo vetëm qytetar, të cilët kanë besuar dhe vazhdojnë besojnë fuqishëm tek opozita. Ndjehem e keqardhur që sot nuk munda të bëj dot më shumë se kaq dhe nuk mund të bëj dot më shumë se sa kaq. Por nga ana tjetër nuk mund mos them dhe përsëri në keqardhje të madhe. Sot është një ditë e vajtueshme për Partinë Demokratike. PD-ja gjendet në një situatë të vajtueshme. Por e nesërmja, nëse do të vazhdojmë kështu, do të jetë fatkeqësisht akoma më e vajtueshme. Faleminderit.